Në teatrin Skampa, në qytetin e Elbasanit, vazhdon të zhvillohet maratona rinore e shkollave të mesme të qytetit. Nxënës të shkollave të ndryshme të qytetit të Elbasanit, por edhe nga rrethet si Gramsh, Cërik dhe Peqin, për disa ditë me radhë do të performojnë në zhanre të ndryshëm të artit. Edmond Rapi, drejtori artistik i këtij eventi, tregon se maratona e sivjetshme ka patur interes të madh tek të rinjt. Sipas tij, evenimentet artistike janë një mënyrë e mirë për të larguar ata nga kafet, duhani, alkooli, bixhozi dhe duke i afruar me artin. Rapi shprehet se ky edicion ka sjellë prurje të reja në talente në të gjitha fushat, ku interesi më i madh i të rinjve është fusha e muzikës. Ai ka treguar se interesi i të rinjve këtë vit është shumë i lartë. Prurjet kanë qenë rreth 30% më shumë se vitin e kaluar, duke theksuar se këtë vit janë rreth 1300 pjesëmarrës në maraton. Gjithashtu maratonës këtë vit i është rikthyer edhe Universiteti Aleksandër Xhovani. Edicioni 18 i maratonës më duket më i suksesshëm i 5 viteve të fundit. Për faktin se prurja është diku ke 30% më e madhe dhe dëshira është 50% më e madhe se 3-4 viteve të fundit. Që do të thotë të rinjt dhe të rejat preferojnë më tepër të këndojnë, të kërcejnë, të argëtohen, të aktrojnë, prezantojnë, të merren me fushat e artit, sesa të kalojnë në Facebook dhe në internet kohën më të madhe të tyre. Domethënë kjo është një ngjarje shumë e mirë për ne, ndërkohë që vitet e fundit kishte pas një tkurrje, të rinjt ishin pak më të interesuar, kurse si vjet shikoj një interesim shumë më të madh. Dhe kjo na bën shumë optimist që duhet drejtohen drejt artit e drejt kulturës të rinjtë të reja tona. Si vjet marrin pjesë 8 shkolla, plus Cërriku dhe Peqinit që janë në 10 shkolla gjithsej që marrin pjesë, edhe Gramshi është. Kemi ngjuar diku janë rreth 1300 pjesëmarrës nga të gjitha këto trevat e qytetit tonë dhe të prefekturës për qark. Ka 12 çmime, si zakonisht. Çmimet ka një natë speciale për shkollat 9 vjeçare, se klasa e 9 ka qenë viti i parë dikur dhe është një kontingjent shumë serioz për të rinjt dhe të rejat e gjithë qytetit tonë. Një natë spektakolare që do jetë në Pallat Sportit vetëm me shkollat 9 vjeçare, plus 7 shkollat e Elbasanit dhe Universiteti Aleksandër Xhovani, që rikthehet mas 4 vjetësh. Është një prurje maksimale e gjithë të rinjve të rejave të qytetit tonë dhe të prefekturës. Formula është e njëjtë. Ne jemi të parët në Shqipëri, më thënë Elbasani, dhe maratona rinore është e para që ka hapur serinë e programeve artistike dhe spektakleve që zbulojnë talentet e reja. Kjo maraton e jona që filloi në 96-ën puntatën e parë, që është edicioni 18, ka sjellur pikërisht këndohet vetëm shqip, edhe këndohet live në çdo gjë. Edhe e bën shumë të besueshëm dhe shumë të vërtet talentin që domethënë spikat në këtë aktivitet. Si vjet kemi shumë talente në të gjitha fushat. Në këngë shumë mirë, në recitim shumë mirë, në aktrim, në koreografia është bërë goxha serioze, domethënë ka marrë një rol shumë të rëndësishëm në maraton tonë, kështu që është një predispozit maksimale e gjithë mësuesve të shkollave të mesme dhe shkollave 9 vjeçare, që kanë me shumë seriozitet i falenderoj gjithë drejtoritë e shkollave, edhe nuk ka pse mos falenderoj kryesorin që na bën të mundur ne, kryetarin i bashkisë, zotin Qazim Sejdini, që interesohet vetë personalisht që si shkon mbarvajtja e maratonës. Falenderojmë shumë drejtorinë arsimore dhe gjithë drejtorët e shkollave, që me përkushtim edhe më kryesor gjithë nxënësit që marrin me kaq dashuri këtë aktivitet që mezi e presin vetë. Ky është edicioni i 18 i maratonës rinore, i nisur që në vitin 1996. Çdo vit ka bërë të mundur zbulimin e talenteve të reja në gjini të ndryshme të artit.